Atmosferë festive po mbretëron në sheshin e kryeqytetit të Kosovës që nga festat e Krishtlindjeve. Këtë vit qytetarët e Kosovës ndrimin e motmoteve e presin më ndryshe, me që nga janari mund të lëvizin lirshëm pa viza në vendet e BE-s. Komuna e Prishtinës është për kujdesur që çdo natë të ketë muzik live, derisa qytetarët shijojnë verërat apo çokoladat e nxehta në ambientet e jashtme, ku janë vendosur edhe shtëpizat për fundvit. Pritën shesh titullohet seria e koncerteve që do të kulmoj sonte me natën e ndrimit të motmoteve. Do fillojmë me muzikë qytetare, me zafet e shala, me bend, nështë për gjithë ata që e pëlqejnë atë muzikë edhe njojnë, pastaj do të kalojmë me një këngëtare të re. Si artist kryesor do tjetë grupi Pint, janë MC Kresha me Lyrical Sun, që do i zbavisin, ka me elektrizu pak ma shumë aty vendin. Ndërsa u bëjnë ftesë qytetarëve që t'i bashkohen festës ndrimit të motmoteve në shesh. Kisha pas dëshirë me iftu gjithë qytetarë që me na u bashkan gjithë, me kalu një kohë kualitative këtu, edhe me festu kremtën e vitit të ri, ndrimin e motmoteve bashkë me neve këtu në shesh. Nuk do të mungoj as kryetari Prishtinës për Parim Rama, me familje dhe stafin.